Edi, atëherë po kërkoj ndihmë për një gazetari që ka në telefon që të në incizon pa komplet. Jo, po mendoj zorën. Ju u zatvoru, i skupili su sve zatvorenike u jednoj velikoj dvorani i pevala je Hanka Paldum. I kada je krenula Hanka Paldum da se predstavlja i da priča, kaže, drago mi je da vas vidim u ovom velikom broju. A svi su bili zatvorenici. Koji flas, tregoni, barcolet, fakt një njare dvërtet se pa mesiqi kur ka qeni Burgosur, u majt një koncert për Burgosur, edhe u hinë koncert.